Sa po dalën vule praktika nga nënat që ju te i ke mësu dhe praktika tashtinon? Fillimisht ju falenderoj shumë për ftesën dhe është shumë kënaqësi tash me fol për cilësisë tam si non, sepse me vitet e tana prej kur kam përfunduar studimet për mami, kam qenë iniciatore për me ngrit edhe me fuqizuar rolin e mamis në Kosovë. Po të njëjtën kohë me i mbështetë dhe me i përkra nanat e cilat ka nevoj, qovë për përgaditjen për shtazani, deri tek kujdesi, posalindurit. Kështu që kësaj here po flasë pak si profesionist edhe pak si nan, sepse është një përvoj në vete, pavarësisht asaj që praktikat i kemi pas edhe i kemi mësu, edhe i praktikojmë çdo ditë në vend të punës, mi po në këtë rast si nan ka qenë një sfidë pak më ndryshe se sa ajo që ka e komendun realisht në jetën time.